Dashumi, takojmë së bashku live me Pagjum këtu në Report TV. Përpara se të prezantoj rastet e ditës që do të trajtojmë në këtë studio, më duhet të vendos maskën. Nëse keni ndjekur transmetimin e sotëm në Report TV, të gjithë kolegët e mi, duke nisur nga Andi Kapxhiu, kanë vendosur maskën. Pasi ditën e sotme, të gjithë kolegët e mi përpara kamerës do të jenë dhe në vazhdim, duan të japin një mesazh sensibilizues për të gjithë qytetarët. Sa e rëndësishme është mbajtja e maskës dhe si të ruhemi nga COVID-19. Ky është mesazhi, realisht duam të përcjellim me të gjithë kolegët e Report TV. Nuk është turp të mbash maskën mund ta mbash dhe ti.